Corcea mănăstirii a porozăpate, butrinti haruar mea polonin, cruia e becu mea potierat vin. Zoti pascathan, motra e de pia, chem vetem ninan, heia io shipnia. Zoti pascathan, motra e de pia, chem vetem ninan, io shipnia. Pleava me guzin, peja Agjakova, mos harojm Prizrenin, kryqytetin ton, artën e Preshevës, Shqipërin ton. Zoti pas ka thanë, motra edhe pia, kem vetem ninan, heja jo Shqipnia. Zoti pas ka thanë, motra edhe pia, kem vetem ninan, jo Shqipnia. Tirana, e ndalun Prishtin, erdhan nga Sarandi, te ulqini vim, lindje perendim, juge dhe veri, e shtat dhe ujon, e i nona Shqipëri. Zoti pas ka than, motra edhe pia, kem vetem ninan, heja jo Shqipnia. Zoti pas ka than, motra edhe pia, hej, kem vetem ninan, ajo Shqipnia. Mirë mama, shikus të emisionit Këshia Show, me sa edhe në emision të uaj dhe të unë në Këshia Show, faleminderit publikut që janë prezent, por faleminderit edhe këngëtarit të unë të mrekullueshëm, Hysni Kelmendi që sonte hapi mbrëmjen, me një zonë të postër dhe me një këngë burimore patriotike shqipe. Duart të kitje, fuqishme për... Për ndryshe, Hysi është këngëtari dalluar jo vetëm për zonë, por është i dalluar edhe për veprimtarinë e tij, sepse më herët ka qenë ish ushtar i ushtrisë lirëtare të Kosovës, por edhe pjesë e FSK-s. Duart të kitje, fuqishme për Hysi. I falenderoj me ata që mësuan realizimin e këtij emisioni dhe na sjellën çdo javë. Janë sponsorët tonë, është KS Group që e ka rregulluar kjo skenografi të mrekullueshme, Dora Lum Xhevdet Kaboshit. Për gjithë ju që dëni me vizitu KS Groupin, gjendet në Prizren, dhe gjithë ju që dëni me pas një ambient kaq të mrekullueshëm në shtëpi tuaj, gjeni tek KS Group në Prizren. Pra, ju bëjmë dije që atje është salloni dhe mundi me shku me pa dhe fizikisht. Dora Dogite sigurisht për sponsorët tonë. Është kompania Dakon Invest, përndryshe kompania Dakon Invest po ndërton ndërtesat binjoke apo kullat binjoke më të mëdhat në Republikën e Kosovës që gjenden në qendër të Frizojt. Përndryshe këtu nuk janë vetëm kulla prej betonit, por gjithçka e gjeni aty. Ka kamera 24 orë, ka parking për veturat tuaja, ka lokale administrative, ka parqe,
Të gjitha gjërat për një qetësi dhe një ambient fantastik për familjen tuaj e gjeni tek Dakuni në Ferizaj. Dora Turkitje, sigurisht. Është Maxiti, fabrika që bën prodhimin e ngjitësit apo lepokit për keramikat e juaja, si dhe fasadat. Të gjithë ju që dëni e gjeni tek Maxiti, të gjitha këto lloje i gjeni në shtime. Fabrika Maxiti përndryshe është fabrika më e madhe në Ballkan, ndoshta edhe në Europë. Dhe të gjithë materialin ndërtimor mund ta gjeni aty, është prodhim vendur. Dora Turkitje, sigurisht. Pas kompania Amboreti, që është fabrika e parë për prodhimin e këtyre ëmbëlsirave të mrekullueshme, fabrika e parë konditore në Kosovë që gjendet në Glarit të Klinës. Gjithë ju që jeni tu pi çaj këtë moment, ju kisha propozuar me pi çaj bashkë me keksat e Amoretit Glarivës. Dora Turkitje, sigurisht. Edhe ëmbëlsira gjithmonë lihet për fund është Llambario Ambiene që gjendet këtu tek Prishtina afër Prishtina Mallit. Gjithçka që ju duhet rreth energjisë elektrike, lusterat mira apo këto drita të mrekullueshme tani mo kanë dalë në shitje tek Llambario, është si dritë si bagere sopi, i gjeni tek Llambario apo Ambiene në Prishtina Mall, afër Prishtina Mall. Dora Turkitje, sigurisht. Shpesh herë na kanë kritikuar këtu pse keni ful me Radio Qiqin live në emision, ai është terrorist. Ju bashkë me analistin, tashmë gazetarin e njohur Fatmir Shehulli keni ful. Ne e kemi bërë me dije gjithë atyre që ka qenë një improvizim, nuk ka qenë domethënë e vërtet, por përsëri ata na kanë kritikuar. Për me sqaru këtë situatë më mirë dhe për me fol rreth aktualitetit politik në Kosovë, por edhe në Shqipëri, pse ju edhe më gjerë, sonte kemi të ftuar pra një njeri i cili është vërtet i veçantë. Është i veçantë sepse ka qenë edhe i njohur edhe më herët si analist, por tash është i njohur si gazetar dhe bumin mediatik, më i më thonë lirë se e ka vënë emisionin tonë. Me neve sonte është Fatmir Shehulli e presmi me Dora Turkitje të mëllë. Mësë do të burë se të vëroj. Për mdire zënë tjerë dhe. Kujë jemë rëmë të mërë. Nira të rritë që mërës dhe që asë tashtë i bomë me në malë. Fatmir se për ti. Ja, se me në malë në. Ja, kur rrisë. Kështu me trupë. Publik e mërë hullu. Dora Turkitje për Fatmirë. Fatmir shumë. Hej, arra e ta në esenë prezentim. Tash ka qenë një orë shumë si analist më herë për tash si gazetar dhe bumin mediatik e ka vënë në këshia shumë. A ku mrajnë dhe sena ju, drejt kalza. Ti kje fajt edhe emisionit që mbot shumë kështu të famë shumë prej emisionit Sadria Show, e këshia Show, e i Meri Show dhe arritëm derin mojët e emisioneve tash edhe tjera e tjera. Për ndy që tash ti bo dhe gazetar, Fatmir. Po në gazetari më konë, sa dre po... Tash, ja ke fillu më morë, se përdi. Ju këmë këthy e gazetari. Ju ke këthy, bravo. Do atër kiti për Fatmir. Fatmir! Ha? Po te e të qitë ngullë, zionë. Ha, së problem, këtu jenë prezentar. Do të rukës pas kanë rukën. Ja, ja, mirë jena, mirë jena, mirë. Mirë është, ha? Mirë jena. Për një shumë ka thonë që shpionat, ma shumë e mojnë bateria, telefonit e ma, se sa shpionat fjore, la, është e vërtet? Edhe një herë që shë thakë... Ma shumë e mojnë telefoni e baterijen, se shpionat e mojnë fjore. Për shpiona, mojnë me të kalëzu që shdokën. Jo që? Edhe që shë... Ja, nasi na thonë shpiona. Unë e pa. Unë e këmbu publike para do kosh në një emision që do t'ja fillojmë në emisionin tema tje ku jena në Kosova Live, të punu që... Listën e shpionava? Mes që... Që të vdo ma shpet a dija jam atyja, jo? Mes që njerëzit i dhon vetit drejt me fol atë në gjithë shka, këto rjetet sociale. Po. E masi po kënë qef ashtu, atëherë pasi që unja 2 vjetë gjysë kumpunue në vitet e 90, atëherë në atë sigurimin sekret Kosovës. UDB? Ja, s'ka qenë UDB, po s'ka qenë sigurim shtetënor i Kosovës. Dhe në kodrët e së Jugoslavije që kundë atëherë. Pa ma e ka u qutu të bëjë. Dhe kur t'ja nisim tash me fol e me ju kalëzua krejt, do dove kush u kone, qka e në kone, qysh i në kone, mës t'ja nisim me buta një ciu, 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 qysh t'ju dhe je ka drëmesi. Ciu, ciu, a? Po dhe, mës të bojnë ciu, ciu, tani. Se do t'me qitë letrat për pora. Për një që u në kam pas bom me një telefonot burë, kalëzaj që së kone e vërtit. Kalëzaj që shë kone problemi. Dhe gjaj se ti e kështu edhe humorist edhe kje këtë emision. Kjo emision jyti është show mediatik. Dhe ndoshta ka njerëz që edhe nuk i kuptojnë këto... Batuta, a i gore. Këto gjona. Një ditë, masi që isha herën e fundit kërë kona ja, para 4-5 muaj, nuk e di kur ka qenë. Ditën tjetër, mu më thirri policia e Kosovës dhe tha eja se kena me të marë në pyjtje. Edhe shkova që besa. Tha, ke fol me Milan Radojqisin në emision. Tash më terroristin. Po, harvallohen, a i kontrolën ju telefonat kështu hiq, a i këshyrë një bre se
Sa po, me na kalëzue, qatë ka thone, po jo më përse më ka thone, kërgjës së këmë folisht, ashtë, po që numërin e Sadriut, Sadria më ka thirë, mu, unë ja këmë dërru e emnin. E që është të birran ti njerës që i full më ratë qishë në boza ditura, po, kur thirë onë? Po, do të me rajtë që është të për më mujtë me nëzirë për i tine. Po, veç fatë merë, në është një sen. Ha. Po thuaj se 80% më abeti që e ke full, ja ke qëllu. Blendi Fevziu ka thënë Janini Krismën materialit 20. Jo, Blendi Fevziu e ka marr prej atij emisioni Pemë dhe Timi që kanë qenë in skenim e boni për ime. Po dhe materiali numër 40 Janini Krismën. Ti Sadri, un mirna shumë me veri të Kosovës. Edhe kom informata bajagi shumë të sakta. Edhe kom bashkëpunuar me organet e sigurisë të Kosovës. Po bëj interesant, edhe ke para lajmëru për armat e me sa në periudhë gjatë. Dhe ato fjallë që i kena inskenua, kishe po flasëm me terroristin, tash terroristin, po edhe atër nuk u konë burin maj mirë, po tjetër muhabet është taj, i kom thonë, duke unë... Nuk u konë burin maj mirë edhe atër? Jo, nuk e tha, da, pe kryshdo në thashtë, sukonë kur gju maj mirë asë atër? Do me thonë për publikun, po thëtë Fatmir Shehudhi, Milan Radici që asë atër, sukonë maj mirë. Po jo, s'ka që mu që atë livdu me ato, po le thunë, s'ka që ka me livdu ato. Po shijet puna e ti edhe të tjerëve aty. Por duke u nisë që unë kam shumë informata. Ha? Kom, është e vërtetë ajo? Kam shumë na kem zyret e institutit atje. Institutin e Kiti Burr. Edhe të i pas informatat e ndryshme. Për marrëdhënien drejtin. Natyrisht që ajo komunikim që ka qenë, u koni lidhun ka pak me informatat që i kam pas, kur e kam bëu kinë se po flas me to. Edhe tani e morë këj Blendi Fevziu në emisionin e ti opinion në atë pjesë që e prejme, e kanë morë shumë njerë zë fërmer kër e thëmë unë Janini Krismën edhe një duel që ashtu që për me janë e të më krizë e sonë te për publikën edhe për neve dhe me thëmë për sidomas për teleshikust po mu betu, a ti e musliman fatmer apo? Po jam musliman, 100% po a betu është në Koran sonë te që kime full të vërtetën dhe vetëm të vërtetën se i kim të pyti këtë gjëtrona s'ka problem heq që qonë avionet e ti që të pisjesim duarën, ti folë që ka duesh unë më nëshme thonë para publikut që betuash që këme thonë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën betohem para publikut dhe para kombit shqiptar që të aflasem vetëm të vërtetën dhe të vërtetën edhe para tri shkronjave të artat kombit ton ushtrisë lirimtare të Kosovë bravo, dratë e kite o kërim a shumë që a dete së pëtëshnime thonë që do thuje, si ta dish i di do dovë për shambull cilën e di, hajta na dolmi i dim do dovë cilën? Ato janë të mijat, kështu që a mërë me thonë në një kër i lutë na perenis qësh i lutë është një me hajtë pas i e musliman? Tho, këmë thonë të vërtetën pilom një emision kër e kjem për apu kështu së dhe pas këmë për apu për ndryshe për ndryshe di dovë shumë okej Fatmir Shehudhi tha këmë thonë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën në thue pas i ndodhe sulmi terrorist në Bonjë në manastir të Bonjës jo Banjska si Banjska s'pithëshin sërbisht ajo Bonja është e junja burë po a ke pas telefonat nga Radëqic kisha pas dëshirë që t'ke telefonat edhe mja thonë atina një dy fjallë kështu që si shqiptar kisha pas që mja thonë qka për shumë? Që me thonë kjo nuk do t'falit kur as nga ti? Ja, as nga unë, as nga as kush por me që a i ka ik edhe në ashtati ku shelëshoj me ik qka është për temin i me, Fatmir? Është hera tre që i po pështën, shpëtën a është e vërdet? është pak e që ditëshme, qëfar është ajo dorë misterioze që këtë njeri shpëtën disa herë hera par, ka qenë kur ka shku organet e siguris në shtëpit të ti në vitin 2018 pas vrasës e Oliver Ivanovicit kanë shkuë me arrestu se kanë gjithë shpe hera dytë ka pas një rast në kufi ku dikush e lajmëron dhe ik me vetur kthehet mrapa dhe hera tretë kjo e këti aktit terrorist për mu është pak e çuditshme ky muhabet por si do të qoftë pjalom organeve si e njoftim me ta Fatmir? Të sigurisë në vitin 2014 me që une e marë gjithmonë me qito mardhënjit ndëretnike po e institutin burë je drejtar për mardhënjit ndëretnike në institutin ta kina ju kena ndihmua sërbëve që ta pranojnë realitetin e shtetit Kosovës edhe kena domonë në aspektin më afirmativ për ta unë 2014 më dëgjova për emën dhe mbjemën ti por unë nuk kisha dëgju me heret edhe për që i kom njopë të shumë këta dhe një gazetar sërbi i Veriut thashe e ki numrin e ti telefonit tha po e kom, madha numrin unë e thira në telefon dhe ju prezentova kush jëmë
Tha eja në një restoran number one. Ashtu thillet e i. Po në Mitrovicën Veriore. Po. Dhe kam shku atje, për herë të pare kam po aty. Ajo që më ka çudit e ka fol shqipen asë rrgjedhshëm që shpiflasë më në dhe ti. Në shtalë më mirë. Ma mirë së mundet me folë që na e më shqiptar, po e ka folë në mënyrë absolutit. Po ja ta kur ta shuhin zurin, folin edhe ma mirë. Dhe unë më ka interesu ka është kjo fushika që modhe e tina që konte vetë që pej sërbë që është thetaj nuk gudzojna pej tina, aj vetë, taj këne, po nuk ka qenë në parti politika, nuk ka qenë atër në nënkërtari kësaj listës. Listës sëpësa, po. Dhe unë në këtë koncept me te e kom pasë takimin e parë. Me te e më taku edhe disa herë të tjera me te e ma vonë dhe ma onë kështu ka qenë takimi i parë atë që e pyte ti këna pika po, një kafe edhe atë ka përfundua po tjetra për shembull është akuzuar edhe për vetura që i vjedhshin niku edhe i qeshin në Mitrovicë Veriore ka qenë burg në vitin 2003 ose 4 nëse nuk gaboj po? Mundet policia Kosovës sigurisht i ka këtë dhoma që në atë periudhën a 2005 po pëshin kjerë në për Kosovë edhe mu ma kanë para Tifanit në Prishtin ta kanë vjedhë në Prishtin s'ma patë në vjedhë një gol e kjo është akuzuar për qatë vepra ja, nuk e di po ha. E di që thëshin po i qojnë veri po i prejnë kerët po i bën këto dhe kjo o kanë arrestu për që të qështje po nuk kanë ajtë shumë për këto punë e di që në shtaj kanë gjithë kerët po shumë nuk e di pa e gjithë e tja jo se kom gjithë veturin mas i ke komuniku pëse se ke vetë burra për do çështje unë betova që do ta them të vërtetën dhe vetëm të vërtetën, por janë disa çështje që shteti kur t'i jap disa detyra, ti s'bën me fol publikisht me ndonjë fjalë. Ti shkoni kryen ato detyra dhe për atë pjesë nuk më i me fol. Po më unë kam drejt më të vetë, se thonë kemë fol vërtetën. Unë kam dhënë kam marr obligime prej shtetit edhe i kam kryer obligimet prej shtetit. Domethënë ke marr përgjegjësi. Në raport edhe me te, po në raport edhe me çështjet e tjera që kanë bënë me veri. Domethënë ti kështu me thjeshtu më mirë për publikun, ke marr domethënë ndonjëherë detyra edhe prej AKI-s. Kam marr detyra prej organeve të sigurisë së shtetit. Që është AKI-ja më e larta? Dhe kam marr detyra edhe prej aleatëve kryesor të shtetit tonë, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Gjermania, për çështje të ndryshme politike të sigurisë që kanë bërë kryesisht me veriun. Çto përgjimi që dolën te Bozhala, mos ja u ke dhonte? Ja, s'kam lidhje me atë punë. Kjo që duhen mimoza me këtë traduicisin që thëgja, nuk kam lidhje me atë. Drejt kanë zapatë. Të vërtetën do të thotë. Unë betova dhe po e them që po e vërteta është, unë po e them që nuk ja kam dhonë, ne. As Bozhalës, as kujt. Por e vërteta është që unë jam diuni që ka hala përgjime. Domthonë përgjime të tjera. Në disa prej tyre ti i keni para se me dal. Përgjime të tjera, të cilat nëse dalin duhet përgjigjet mimoza kusari Lila. Po tash po përflitet që është gjetë një farë po thuj një fletë bashkëpunëtorëve traduqishit në atë shpinë e ti atje ku konfiskuve e tjera e tjera. Unë vesh për thëmë një qështje. Nga ajo që unë e di në raport me te, aje ka njohë gjyshin e Kosovës. Do unë jëmë shumë i binu që edhe ma shumë se gjyshin e Kosovës. Zdiskutuat aje? Shqiptar, që ka njohë shumë. Biznismen, politikaj, njerëz të kulturës, njerëz të ndryshëm, që ka njohë shqiptar, profesor, do unë për shqiptar për flasëm, ka pas komunikim me ta dhe nëse ai i ka incizuar këtë ato biseda me ata njerëz me cilët ka bisedue, ka fole, ka najte, ka hongre, ka pi, jam kogja i bindum që shumë politikajt Kosovës, shumë ministre, shumë deputete, shumë gazetare, shumë biznesmene, shumë gazetare, shumë të tjerë, kanë me u lutë që ato çështje mos dalin publik dhe nëse dalin kanë me u djersit bajag i fort. Po, kur po thu te nëse dalin kanë me u djersit shkurt, më përgjigj. Albin Kurti është taku në herë me to, kryeministri Kurti. Unë jam në diuni, aq sa jam, dhe sa unë kam informata, besoj që kam kogja shumë, Albin Kurti kur as nuk u dëgjua me te, e as nuk u pa me te. Bashkëpunëtor të Albin Kurtit do të me vetë bashkëpunëtor të Albin Kurtit. Ka pakit jam ponë ata. Për nëjë salat. A janë po, apo a janë dëgjuar me te. Edhe është e vërtet që bashkëpunëtor të Kurtit
Kam pas komunikim. Po për disa gazetarë që po thonë për shembull kanë hub, kanë marrë pushim për çet arsye, a mund duhet, a mund më çën kjo arsye? Jo, nuk e di për atë. Nuk kom, nuk e di se tash nëse ke pas biznes me ta, burr detyrimisht duhesh më zhduk prej skenës. Qoftë politike apo mediatike. Sle hubli burr, do të më dosh. Ai ka jetuar në Kosovë, domthon ka pas biznese të ndryshme. Shkurt Fatmir, çaj shtëpia e kanë bosë sërta shqiptart me biznes. Jojaj, a ka pos biznes ma shumë të na atje? Bja, a ka bodhe të na biznes? Këto që ka i ka të na janë rmojsa, që i thënë qashkalica, që ka ka në Sërbikrej. Po, për me marë miratimin ose lejen për qatë shtëpi, ose për këto, dhe më thonë, dikush Kosovi ka një mu bur. Po, është e pa mund shme me bodhë gjithat pasuri pa ndihmën e dikuit. Janë kontenderet ndryshme. Dhe gjo, ajka ka pas në bikëshyrin absolute. Të veriut. Jo vetë veriut, në krejt komunat me shumicë serbe. Dhe ka pas komunikime dhe ka pas firmat e tina kanë gjenerue shumë jetë materiale prej tendereve të ndryshme në qeverinë e Republikës Kosovës. Çka po, çka do të ndodh me fotin e ti, sipas te, një me dhom këtu një. Po, pra si se tha Nikola Sandullovicin si... Ja u më por tha a e shef edhe i Vučićit. Se vloj ti tha vloj i Vučićit po nën në kompaninë e Radojićit. Ai nuk është në Kosovë. Ai Vučići tha nuk e dërzoj në Kosovë. Unë besoj që janë dy arsye pse e thët Vučić. E para është që po të dërzoj ai në Kosovë te organet tona. Jam kogja i bindun që do ta merrte statusin e dëshmitarit të mbrojtën. Të mbrojtën dhe mund të na tregonte komplet për Vučićin edhe për gjithat bombat e tina. Domethënë ja kishte lëkun karrikën edhe Vučićit, se kështu tha edhe po, edhe Sandullovici. Ai kam jalkun edhe pe Beogradin, nuk është bësh këtu. Po un po besoj arsyeja. Sandullovici tha nëse bjen në dorë të policisë të Kosovës, Radojçiçi, tha Vučići ka shans që të bjen nga pusti i presidentit. Dëgjoj, njerëzit e till me pedigre kriminale, me pedigre terroriste, po. Me forma tilla, fundin e kanë gjithmonë e kanë pas dhe e kanë të të mërshëm. Po, a punon vlavi Vučićit për kompaninë e ti? A ka punu? Jo, mërë, vlavi Vučićit s'ka nevojë me punu për kompaninë ti, po ai është në loj me ta. Sigurt. Edhe me ta, edhe me Veselinovićin, edhe me të tjertë. Fatmir, shkurtimisht kur jemi këtu të dishta më ndërlidh, a është, sipas disa informacione, flitet që këfuri para se me u tërhek ata terroristët, ose para se me fillu aksioni policor ndaj policisë Kosovës dhe terroristëve, në fjalë, këfuri ka një ka bisedu me ta. Pse bash dilën dulli, pse bash manaster, a është e vërtet që këfuri ka bisedu me ta, para prakisht? Bas të disa analizat që kemi bërë ne, e zbashku edhe me alat ndërkomtar, nuk u zgjedh rastësisht e dielja dhe nuk u zgjedh rastësisht manastiri. Pra, këtu ka pas qëllim që ne, kur të ndërmarëm akcionin, të avrojmë nëjë prift. Apo nëjë pelegrin atë që ka. Ndo një pelegrin mrena dhe të na mveshët që ne jemi kunder, dëmonë të na futet edhe si luft fetare, luft kunder kishës ortodoxe. Zitës fetar, po. Pse u zgjedh manastiri? Për çka? Pse dillën? Ku ka mish? Jo, pse u zgjedh manastiri? Le dillën, se dilla nuk është me rëndësi, po pse manastiri? Kjo është e para. E dyta, e dielja, sepse kryesisht ata kanë pas informata që dita e diel policia e Kosovës nuk është aq intensive në atë pjesë dhe e kanë më lehtë me kriju atë veprimin e vet dhe atë planin e vet që kanë pas mi krye. Ne si shqiptar duhet të falenderohem dhe rahmeti pas shpirti ati dëshmorit kombit e gjakuit ju bof shahid policit Bunjaku, sepse unë kam shumë pikpytjet e mija po mos ndodhë të vrasja qka kish me ndodhë. Qka kish me ndodhë? Po mos të vrasjën terroristat. Qka kish ndodhë? Po mos të kishë? Plani tyre ka qenë i tmerrshëm. Ju e kini pas çfarë armatimi kanë pas ata. Dhe e kini pas me çfarë pajisjesh janë kon veshën.
ata janë kanë me pajisjet veshna edhe të njësive tona policore. Fit. Të fitit. Po. Kanë qanë me të këforit. Kanë qanë me automjete të blinduara ku shkruan këfor. Domthonë vizioni i planit ka qanë shumë rrezikshëm. Por si duket nga ajo që unë e di, dikush diku ka hora 2 e mëngjesit e ka thirr policinë e Kosovës, duke i pa ato dy automjete që i kanë vendosur para manastirit, para se të shkosh je ka një 100 metra dhe atu, dhe ju ka pengue për me kalu asaj qytetarët. Dhe thuhet që ai qytetar është serb që ka informuar, që i ka thirr policinë e Kosovës, edhe i thotë që po na pengon dikush rrugën. Dhe kështu ka ardhur informata deri te rreshteri Bunjaku. Dhe ai shkon, ai shkon aty dhe në momentin kur ai është shef që këte po e thëm nga të dëgjuarat që i këm pas edhe me sërb lokal në të atësaj pjese, dhe ai kur shkon të ato dy automjete, aty ka qenë një pajisje eksplozive në mes tyne, dhe këta sërbët terrorista të cilët kanë qenë duke shikuar këtë ngjarje, si duket me telekomand e kanë rrez eksplozivin dhe aty humbi jetën dëshmori i kombit tonë. Pastaj ky moment e ndryshon rrjedhën. Totalisht rrjedhën sepse njësit speciale të Republikës tonë, policia e Kosovës, natyrisht që keni të drejtë kur thoni që këfori ka pas komunikim me terroristët para se me fillu aksionin. Si duket dikush prej këforit ka hyrë në manastir sepse të gjithë ata aty që kanë qenë peng të terroristave, ata sërb të pelegrinë të Çapëdion. Dhe arsyeja pse këfori nuk ka marrë pjesë është sepse kryeministri Kurti ka vendosur që policia e Kosovës ta kryejë operacionin. Dhe domethënë Kurti nuk i ka dëgjuar askënd, por ka dashur me ndërmorrasja. Ja, ka pas komunikim mes këforit, Euleksit dhe kryeministrit, por është vendimi kryeministrit që thotë ne do ta bëjmë operacionin. Ne kemi drejt me kërku nga këfori ndihmë, edhe sigurisht që edhe kryeministri edhe secili ju ka thonë që nëse na nevojitet ndihma ju thrasim, por njësit policore të policisë të Republikës Kosovës janë më të mirat në botë. Ai ke pa kur ti kështu kështu nuk dokun si shqiptar, po si amerikan. Po vërtet është kjo. Dhe ata kanë kryer operacionin në mënyrën shembullore. Prandaj po e them bishtin Ergom edhe kanik ata. Që e këtu pe ati momenti, çka ka ndodhur, çysh kanik. Dëgjoj se ministri Sveshla e thotë 90 thotë, njerë kanë thonë 30, në fund kanë thonë një konë... Që shikën e lejtë për ne ashtë të rëtë pytja? Pra, kjo është pypytje e madhe, kjo është qështje që ti jetimit ndërkomtarë që po botë. Si pas të jetë që ka... Dëgjë, prej venit ku është manastiri, ku i kina po të gjithë ne me në televizion, po. 12 km e 500 metra është kufini me Sërbin. Po. Për me dalë që atje me shkue, jenë do Kodrina, do Mali... Kogja largë është. Kogja margë, edhe nuk mundesh me ka përqyë për 10 minuta. Dhe ma unë aty një ju ka nevojit... Edhe nuk ka pos, dhe me thonë në video në gjizem, ka pos veç pak të ikë... Nuk e dim, kjo është qështje hetimit. Po ka, shka dolt pa të... A ka për cilë dikush ata derin ku fi, do të shofëm gjatë hetimeve ndërkomtare që jenë duke u bërë. Sepse jem kogja i bindun, edhe që kjo hetim ndërkomtar ka me qitë para aktit krym zhveshur lakuric kryetarin e shtetit Sërbis, Aleksandar Vučić, që ka qanë totalisht i lidhur me këtë qështje. Dhe ai nuk mund t'ik pej pavarësisht si po mundohet që t'ik sepse dëshmitë e fuqishme ekzistojnë. Nuk mundet me ik kësaj çështje. Nuk ka teori gjitha armatim me hy. Gjitha ta njerëz me hy prej Serbisë në Kosovë. Dhe shërbimi sekret i Serbisë, më thon Biona nuk i dim. A kur i pyet për do çështje, janë shumë thonë që më të mirë se CIA janë. E këtë punë nuk e pas këtë ditë. Të janë gënjeshtra të tyre të cilat unë i njoh shumë mirë dhe nuk ju shitën. Pra, unë besoj që Serbia do ta merë dënimin e merituar dhe duhet ta merë dënimin e merituar për arsye se zinxhiri komandues i Vučićit, ministrit mbrojtjes,
shefit shtatmadhuris të ushtërisë së Serbisë dhe shefit të BIA-s është e pamundshme kjo çështje më ndodh pa ta. Nuk ka teori ndrysh, nuk mundet në Milan Radojcic këtë punë më bëu vetëm. Është e pamundshme. Bra, sigurisht. Prandaj aty nevojitet mja kallxu vendin ku ka. A ka kjo bashkim evropian? A do ta bëj këtë çështje? Do ta shohim me 21 tetor kur 5 shef fuqishme europiane shkon në Beograd, Vučićit edhe ja bën me dije disa gjëra. Bravo. Informacion me rëndësi. E kam një musafir pro paskinës, është shumë special, është na prit. Hala por haj koft. Është një plak që vjen prej Remnikut, është një mik i jemi. Është kogjë i nxit në kësaj situata dhe është tim lafos shumë me terroristin Radojcic. Bile në për dy intervista dhe edhe nuk ka pritur edhe me show. Sonte e ftojmë kemi misin tonë është Pasa Adem, Show La Selmoni e ftojmë Eduard Rriti. Hajde Pasa Adem. Hajde, hajde. Roma, tere ku do të shkon ty me këta shpiona që i siu të nëpër tavolina? Ka dalë burë si njerë të punë me të mirë më zëgut. Po jo, ja, po nuk po mojë, se barki mu ka frynë. Ta shti kë mirë, këtu po më doke djali mirë i bukur, këtë këmishën e barë, super, po dyqysh nëpër kamera, e kom po, duke si ka lidhje ma të Milan, Radojcica, që shikoja, mu ka pështjela, mi tina, këtë. Që aty pak, apo ta mërmenja, a? Po menja, po mërmenja. Ta mërmenja që ka qëllu që atit në aksion? Po me pas qëllu që atit në aksion, ose shëna për filma dit, hish nuk o mirë. Po i shola Elena Zanot, nëse ke punon atë vi, rrujës aja vi që qënë në terë. Nëse ke punon. Gjena që se kanë rrugë që atit nëse u kumë në aksion, policia. Nëse e konë se kur të poshtë telefon një emision kje për para, kur i thoti atina që unë tashtë e thirë ato. Aha. Ti pa pos lidhje, pa pi me ta, pa i sak në rot gota. E di që pa pos lidhje, nuk morë. Ta po, kështu ka po kesha. Po ti po mdo këtë pak i qeren e ki që më konë shpion. Se aji e shpion, nësi tash nuk pojbe. Qka kimi thonë kamerës? A kimi thonë për kamerës? Kamerës, komi thonë di shka kështu. Cila kamerë? Qikja? Po, qikja? Cila kamerë? Qikja është? Nëse zonat Milan, Ragoqicin, dhe ta kenë me di që edhe ata, edhe Zagard këm ja bërë me ja këthy se lemë është ajka këtë që ja këm shohë për para. Po po tash këtë djali, këka... A kina është problem për ata që e gjojnë në Radojcicin dhe t'asilë në ty? Ata që e gjojnë, kam shpërblim të madhja. Që më binë për para, shpërblim të madhja. Pse qka kemi bërë nëse zena, do t'janë zerë hakin e policisë Kosovës? Po, hakin e policisë Kosovës, 100% këm janë zerë. Që jam i frym halon, do t'mi jam zerë. Po i shala, këtë djali minë... Ko gjeran ke shohë, babjok, në... Kom shara, e vërteta që kom shohë... A gudzem me shohë sënda, jo? E shohë, vëllohi, nuk një, kom shumë fjallë me shohë, po më sëmë shtimë bashkë lugam se... Po në një pëtyme që të... Po, po, me e shohë si ta zonë, pa e që i shtatët nuk e lanë. Se përre e shumë plakë, pëti... O, këtë përre e shumë plakë, po këtë ka me lujtë, a me lujtë shqipë. Moskva, lu i vallën e Qaqakit, se të kom po dhe Qaqakit të lu. Ja pas kem lidhë bejt njerit, po t'i ku e gjithë të bashkë të dhe temë, t'i kem ujtë njerëzën ullë, bu. E kom video, nëse unë im kom producer muzikor, do këtë kjo ka lu i dikon vallën Qaqakit, ka në tani vallën. He, babjan, po përsi da që mi azonë ullën ti në studio temë, s'pon me orë me rej njerës, do bu. Po ja, këto nuk e rej, këto nuk se lunë, valzër mirë, sante, o djali mirë, i shkollum, i foli do fjallë shumë mira. Kjo kana, babjan? E di që jo kana? Ja, ja, nëse ka kërku luga të pari, shtira më... Shëresh, a bënd të ashtë në vëzhë? Po, po, që zbanë më në burë? Une, po edho një definicion, besoj që do të kuptojsh që ka patam. Hajde? Kuptoj, këtë, kuptoj. Për me punua për adhve, për këmbë, për shtetë, nga njëherë du të me jetua në në likurin e tradëtarit, për me punua për këmbë. Shumë, bravo e vërti. Që kjo është në vërti?
nuk mund të jetësh të njëjtën në lëkurën e tradhtarëve. Apo po po nuk bën kurrësh shqiptarëve. Je të dëgjoj, jo mos e ka pas shqiptar, sa janë krizën aty. I çeçerin, dëgjoj, me xhem të huaj është shumë vështirë me liftu, lehtë me liftu. Po. A shef na nuk po mujna me këtë Serbi që i 100 vjet më rahatu me pak. Shumë e vërtetë. Për me i hy mrena Serbis. Po. Edhe m'janë nxirr ato dokumentacionet, drelijat, dhonat, planet që i ka kundra shqiptarve, u dosht, a zadem, më bua dhe si shko. Qashtë. Edhe për me mujt me dal, por, me të ru kombi, kombyt, kombyt se mi dit që jetë të përnuat mund. Isholla mund me lujti ata filma. Jo, po mas jena gjalla këna lue. Kemi lue, isholla i mirije. Këza fort mire këna lue. Jo, se miri, jo, i kam do vjetu në. Mjegla që shma pronshin, apëtoj, me isholla në vdeqat. Mjegla që shma pronshin, mjegla. Ta shme njës qëre, na nuk. Orë kur ta shon një të fol edhe të puth me shkavin, po? Orë atjeri pak e largaj. A i të kuptuar. Qëre, na. Po, ti mira, ja, ti dëshme ma argumentu në ere. A ke, jo, kesh me, pata me vetë, më të dalë jashtë temës. Hajde, a ke pi kafe në herë me nëjë shkinë, për i thomë shëpë shkinë. Më si thuj shkinë se na dënojnë, këpë mëja, po hajde. Hajde, sërbe, sërbe, zbanë më kunë racistë, po. Në regull, jo, të kisha thonë ty me vetë, bre, këta politikajtë e maj, se unë jemi vëllë. Jo, jo, këta gjisa janë dalë, kanë hecë. A po, a? Këta, qëre, na kemi pas kualë të në herë. Kumpiju në kafe shumë. Vish pak, e qitë shumë kalin marham, në herë. Po? Së në marke marame, në njere po ishëm me lulla krejt. Okay. Së dyti e qitëshëm. Edhe dyti dështëshë, ja qitëshëm Samarin, po? Edhe nga rëkëshëm dronë edhe shitken pazar. Këta shë kanë dalë, së në kanë kapi shkirin, më kote kanë. Unë ju thash me një qytet, vitinja të, ju lezoni gazeta dhe shkonit të shpia, a ju prenojnë gratë juve, se ju për politikë më keni hesë. A ke piti me nëjë sërbën e herë kafe? Po. E, mirë, pro. Kompi, se ushtrijën e kom kryin, shabas. E, po dhe, dhe këtë gjështë. Po, po, one, nuk e kom shuju në aktu. Ja, s'kam asë, s'kam shuju. Ko dhe ministra që n'kom që... E, si ta kejnë, ju në aktu i largo. Bravo. E, këshmi vazhdu bisedën, po, shkurtimisht e kam një lidhe direkt e prej Malazijës, është një farë historion e ullë si Jazegjiu, që po besoj që regjia e ka gotë, e vesh, është lidhe direkt e pak, ta kom bëj temën edhe Fatmer, që ka pëndodhë në Izrael dhe Palestinë. Mirënoma i themi Ulsi Jazegjiut, historianit shqiptar që jetën në Malazi. Ta prishëm gjumin pak Ulsi, po kërkojmë falje. S'ka problem. Nëse mund është pak me përtit pak ma shumë. Malazi së në vje zoni. Ta po më dëgjën tash. Po dëgjoj. Po. Qëfar me ndani për situatën Izrael-Palestin? Në pika shkurta ju si historian dhe njeri që jetën në, po mënoj në atë pjesë. Apo kene jetuar në atë pjesë? Beteja ndërmjet të Izraelit dhe Palestinës është një betej që nuk ka filluar sot, por ka filluar që në vitin 1917, por Palestina ishte akoma pjesë e perandorisë Osmane, dhe në të kohë gjyshrit tanë të shqiptarëve ishin akoma pjesë e asaj perandorie. Lufta ndërmjet Izrael-Palestinës nisi në luftën e parë botërore, kur ne Osmanët e humbëm atë betejë, u thyem nga Britanikët. Se po thoni ne Osmanët, Ulsi, ti je Osman, a je shqiptar? Sot unë jam shqiptar, ndërsa ju jeni kosovar, por para luftës parë botërore, të parët e mi dhe të parët e tu kanë qenë shtetas të perandorisë Osmane. Shtetar... Në të kohë nuk ekzistonte asë Shqipëria e pavarur, e cila u krijua në 13-ën. Po, por kombët kanë ekzistu? As... Kombët a kanë ekzistu? Da. Po, kombët është tjetër gjë, por puna është që me pasaport, do me thënë, kemi patur tjetër shtetësi. A, shtetësia po? Sikur edhe ju, zotni që më intervistoni tani, por ju keni lindur si shtetas i Jugoslavis. Ama për të bërë shtetas i Kosovës, duhet që të vinte
ndërhyrja e NATO-s në vitin 1999, që do të krijonte një entitet të ri, cili më pas do të kthehej në shtet, që ne njohim si Republika e Kosovës. Sipas jush, pra, sipas jush kush ka të drejtë në luftën mes Izraelit dhe Palestinës, profesor? Të drejtë kanë banorët autokton, sepse që janë palestinezët, të cilët luftojnë për shlirimin e tokës së tyre nga okupatorët slavo çifut. Ajo që ndodh sot e kësaj dite në Palestinë, është ajo që ndodhte ndërmjet Serbisë dhe Kosovës në vitet 90, kur kosovarët rezistonin për të shtiruar nga okupatori sërb. Historia e Palestinës me Kosovën është shumë e ngjashme, nga që përpara luftës së parë botërore, apo më saktë luftës së parë ballkanike në rastin e Kosovës, Kosova ka qenë Turqi, sikur edhe Palestina ka qenë Turqi. Por më pas do të ishte shkatërimi i Perandorisë Osmane, pushtimi i tokave osmane, ai që do të çonte në kolonizimin e Palestinës, sigur solli edhe në kolonizimin e Kosovës. Po, po, profesor, këtu në Kosovë të ne po thojmë që ne musliman, edhe Palestina janë musliman dhe parafërsisht e kemi përinë në gjashme, apo të njëjë si shtu atë, atër pse Palestina nuk e ka njërë shtetin e Kosovës? Palestina është e gatshme që ta njohë shtetin e Kosovës. Në vitin 2019, unë kam bërë edhe një tubim për çështjen palestineze në Tiranë, dhe në atë kohë Charles Daferi, apo zëvendës ambasadori Palestinës, ka shprehur publikisht faktin që Palestina është e gatshme që ta njohë Kosovën. Pse nuk e ka njoftë? Sepse palën kosovare nuk e lënë amerikanët që të bëjë diçka të tillë. Ka patur një seri qeverish kosovare, sidomos ajo e Hashim Thaçit me Enver Hoxhajn, të cilëve u është dhënë opsioni që Palestina ta njohë Kosovën dhe Kosova ta njohë Palestinën, por këta persona, duke u mbajtur në diktatin amerikan, nuk janë lejuar që ta bëjnë një gjë të tillë. Kemi patur oferta për njohjen e Kosovës edhe nga Irani, ku mbaj mend në kohën kur Enver Hoxhaj ka qenë ministër jashtëm, i është bërë ftesa Enver Hoxha që të shkojnë në Teheran për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike, por amerikanët nuk i kanë lënë, dhe kjo është arsyeja pse Kosova nuk ka marrë njohjen nga shumë vende islamike. Pa, a je sepse, profesor, a je ti pro, a je pro masakrës së Hamasit ndaj fëmijëve izraelit? Në këto momente që ne po flasim, po ka një masakër nga Izraeli ndaj familjeve, fëmijëve palestinez. Dhe faktikisht që prej krimit të shtetit të Izraelit në vitin 1948, kur ai u shpall botërisht, Izraeli ka bërë masakra të pafundme kundër fëmijëve, grave, pleqve arab. Izraeli nisi me masakrën e Deir Yassinit, një masakrë e cila edhe provokoi luftën e parë arabo-izraelite, ku të gjithë vendet fqinje të Izraelit, Jordania, Siria, Egjipt, Arabia Saudite, hyn në luftë kundër këtij shteti, i cili u krijua duke masakruar dhe deportuar në masë arabët autokton. Po, profesor, deshta më ndalu këtu, çfarë lidhni ministrin e punëve Xhelal Sveçnin me këtë përçarjen mes Izraelit dhe Palestinës? E kemi dëgjuar disa titull prej teje që keni përmend edhe ministrin e punëve të brendshme të Kosovës, zotin Xhelal Sveçla. Po, ministri i brendshëm i Kosovës ka vajzën e tij që i studion në Izrael. Dhe me rastin konkret të konfliktin ndërmjet Izraelit dhe Palestinës, ministër Xhelali, domethënë, ka lidhje familjare me Izraelin. Pse? Çfarë do thotë kjo? Nga që vajza e tij studion në Izrael,
i paguhet nga regjimi i Izraelit dhe kjo e çon edhe ministrin tuaj që të mbaj anën e sponsorëve të vajzës së tij. Dalja e regjimit të Albin Kurtit në krah të Izraelit në konfliktin më të fundit në Palestinë shkon kundër principeve dhe deklaratave të lëvizjes së vetëvendosjes, lëvizje e cila në fillimet e saj i ka patur nga ana ideologjike e bazuar në të majtën dhe në enverizmin e Enver Hoxhës. Qëpse Enver Hoxha me Adem Demaçin do t'ishin gjallë, ata do t'a kishin bërë lanet Albin Kurtin për traftin që ai i ka bërë idealeve të shqiptarisë dhe të majtizmit. Do të kujtojmë këtu që kosovarët historikisht kanë qenë kundër Izraelit dhe Palestinës, biles edhe kur kosovarët lëshuan lëvizin e tyre për pavarësi nga Jugoslavia, simboli i dy gishtave që çonte Ibrahim Rugova, ishte simbol që ai e mori nga Yasser Arafati. Ndërsa në anën tjetër, ne në Shqipëri, regjimi i Enver Hoxhës e ka mbështetur çështjen palestineze dhe e ka dënuar sionizmin ndërkombëtar si vegël e imperializmit anglo-amerikan për të shtypur dhe kolonizuar popull arab. Profesor, në Shqipëri, çfarë lidh familjarisht Gjelas Fishtër, na thuaj pak më saksisht me Izraelin. Se thua e lidh diçka familjarisht, vajza ti studion në Izrael. Në çka po sigur kam përmendur në një intervistë tjetër, vajza e ministrit Gjelal Zveçla studion në Izrael. Po, duke studiuar në Izrael, ajo mund të ketë krijuar edhe lidhje më të thella me ndonjë çifut ku jeton aty. Dhe si pasoj e këtyre lidhjeve që krijohen kur studentët studiojnë në vëndet të tjera, Ministri Gjelal, do më thënë, është paka shumë personalisht i lidhur me Izraelin. Por ne nuk kemi vetëm Ministrin Gjelal Zveçka, kemi edhe ministre e jashme të Kosovës, Donika Gërbala Zhvarc, burri të cilës është qifut. Pra, kemi dy ministra të qeverisë të Kurti, të cilët kanë lidhje familjare, familjare, interesa e të tjerë. Profesor, shkurtimisht, Sipas jush, çfarë do të ndodhë në këtë situatë në mes Izraelit dhe Palestinës? Çfarë do të ndodhë mes tyre dy shteteve, Izraelit dhe Palestinës? Çfarë mendoni ju sipas opinionit tuaj? Çfarë do të ndodhë me këto? Ndërmjet Izraelit dhe Palestinës vazhdon ajo luftë që ka nisur që në 1917, që kulminoi në 1948. Po çfarë do të ndodhë me to? Sipas jush? Do ketë luftë. Izraeli do të vazhdojë që do të luftojë me fqinjet e tij arab. Deri në momentin kur Izraeli do të arrijë që t'i thyej një herë mirë palestinezët, një nga opsionet që regjimi i Netanyahut po ka këto ditë si plan është një solucion final kundër arabëve palestinez. Benjamin Netanyahu po kërkon që të pushtoj rripin e Gazës dhe të deportoj miliona palestinez drejt Egjiptit, sepse regjimi Netanyahu do që të krijoj një shtet etnik qifut në Palestinën e pushtuar, që përndryshe një pjesë e njihet si Izrael, dhe ky shtet të mos ketë arab dhe musliman. Po sigurisht, profesor. Ne me kënaqësi kemi vazhduar muhabetin edhe bisedën, por jemi në kushte, domethënë, pak sa të vështira dhe unë të falenderoj për këtë lidhje direkte. Uroj që të shihemi live sa më parë kurdo që ti je prezant në Shqipëri apo në Kosovë. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Aleikum selam, faleminderit. Mirupafshim, natën e mirë. Fatme. Çfarë mendoni se dishte më mund një koment me
Lidhe me historionin. Kam një reagim kështu, por arsye se nuk patëm mundësi të bashkëbisedojmë me këtë zotnin. Jo, patëm mundësi me fol, po s'dishte me ndaluti, se sa i spoke. Po jo se ky var kakofonia po krijohet. Dëgjoni, se ky tha Izraeli po bën kështu e tha, po bën kërdi në palestinez. Vdekja o vdekje si e njërës pale dhe onës tjetër. Pra ndaj nuk mundu me thonë Izraeli, po bën e këta s'kam bo kur gjë. Se këta kanë sulmu spore, kësa here? Hamasi është organizat terroriste e shpallën për shtetëve të bashkurat Amerikës. Pik. Dhe si e til, gjdo veprim i tyre është terrorist. Të partë, ata kanë hy dhe kanë vra, fmi, gra, kanë bo kërdi në Izrael. I kanë vra mëse 1200 njerëz të domthonë qytetarë të Izraelit. Dhe ato për një që e tha, është e vërtet? Kjo çështja tjetër, domthonë duhet jemi të barabartë këtu se nuk mundu me simpatizue. Po për një për çështjet njohjes Palestinës dhe për Iranin që përmendi zotin Enver Hoxhaj dhe ish ministrin dhe ish presidentin Faqi, këtu duhet më marr edhe palën tjetër, se smuj me besu veç këtij që kështu. Edhen do të gjithmonë të jemi dy pol. Edhe na jena dy pol, nuk mundesh ti tash këti me besuve pa e vetën Enver Hoxhajin, është e vërtet kjo. A, se kjo e tha që Amerika nuk e kalon me shkue Hashim Faqin dhe Enver Hoxhajin që të na pranon Palestina dhe Irani. Kështu e tha, në Teheran. Po, e tha, për këtë çështje do të një reagim i ish ministrit Hoxhaj, se zoti Faqi është ku është, nuk mundet me deklarat, edhe ashtë e vërtet, sepse nuk mundu mi marë të vërteta këtu që është këtu. Tjetër që është për vajzën e Ministri Svesla. Po si mund të flitet kështu? Po gjithë kush këtë bot ka drejt me shku me u shkollu, me shku me u shkollu a këtë dun. Edhe e thët atë fjallin qifut, me një farë... Ofendimi. Ofendimi kështu. Dhe gjo, ne jemi musliman, ne jemi shqiptar, dhe ne jemi aleat të pathyëshëm me shtetet e bashkuarat Amerikës. Bravo, sigurisht. Ma bjot, që shpejet puna me Fatmirin, se edhe ti ke punu ish polic në ish Jugoslavi. A ke punu? Mo? Po, ushtë. Po, polic e më kanë, rezervist. Ushtari më kanë, vëjnë në polici. Dhe më thonë edhe ti ko kështë e kone farë shpionë, ja? Po, jeshtë përnë si më kanë, lutët. Unë e polic e më kanë, po shpionë nuk i më kanë. Po, edhe i kom hek teshet edhe kom ikë zvisra, petë i më shkullë. Po, dhe me thonë kjo që pse Fatmiri si ka ikë teshet, a? Jo, të Fatmiri tash të akshiru këtë në bënë vale, nëse lush qep, edhe aprovimin. A ma veç pak e ofenduve, se më duket edhe e shohet e më radu qiqin. Ja, e kom shohet, ato ku nuk e pipi shpon kërë, e kom shohet ato se këta se shohet. Po, a ki na i selam mja që u kërë radu qiqin nëse fjet? Fotografuash me to, nuk përzihesh me ta. Se shkon poshtë edhe këtë, na? Pose edhe të hes me ta. Ta shkon pajtujmi. Pa të verë. Kena me bo vole bashkë. Unë pa të verë. Që të marka me të njëse. Paljanirit. Kosh ja e të marke. U gry. Pa të verë, para se me shku me të dhe këpor marketingut edhe me shku me vole, kësha pos dëshirë me edhe Fatmirin edhe diçka me ngucë. Ja, ngucë ti sa dush. E kom po dikun para disa vjetë një shkrim të gazetarit i Idris Borina në Butasat, ku shkruan se si pas disa burimeve që i ka aja anonime, Fatmir Sheulli i ka pri forca paramilitare sërbe në Pëdyje, ka vjedh milë nga përshbija dhe njëti milë e afgashin. Ka dalë dhe më sëgut? Tash, kur komunikua me të one, më tha që po vëlla janë do të Pëdyjeves. Kur i thashë në kushenat atë Pëdyjeves, tha, ja pas muajnë në tonë. Dhe me thonë, në një farfurin, burimi është rënë, si pas meje. Qëre? Regjia nëse e komu si, po, shkrimit? Sa komu në informata... Agenti Shikut dhe UDB-s, Fatmir Sheulli, qështu ka thonë Idris Borina, burë, jo na? Po, në regull, në regull. Dhe zonim, kështu ti të shkje të lifore. Nësa kryetori bolli komtor, më falvi shpak, Gazmend Islami tha që si pas meje kjo nuk qëndran. Dhe gjë, nuk e... Adin bashk kështu, nuk e kam... Jënë të papërfillshëm këta njerëz që mirën me këto çështje. Sa e di unë, zoti Xhavet Haliti ja u ka marrë 45.000 euro që ty në botë sot me sofar titull çështë. Atë në të shkruaj për to. A kemi marrë atë ajo? E unë i kam paluar këtu të gjitha. Jo vetëm kjo, se ka edhe veçanërisht bota sot që mirret me thashë thome me çështje. Do të thonë këtu janë thashë thome. Edhe unë me sa e poshtë. Jo thashë thome, po këtu këta që shkruajnë kështu janë kundër kombit shqiptar. Unë, këta që e këtu sot para ekranit, para këti burri këtu edhe para
ti zotniut, ish kushtari i ushtrisë trinitare të Kosovës. Po hyzi, po. Betohem, në Kur'an u betova në fillim, edhe ju them këtë, që me jetë, me shëndet, me moral, me etik, me familje, garantoj që nëse i Idriz Morina e ai tjetri, e ai tjetri edhe atë që shkruan këtë, vetëm 10% nëse kanë bërë për kombin dhe për atë dheun edhe për shlirimin e këtij veni, çka kanë bërë un dal lakurisht para krejt botës edhe ju kërkoj falje atyne. Bravo. Dëgjojmë dola. Dëgjoj sa drejt. Ja, se këto janë as të poshtra. As gjona bota sot nuk ka zi e tërë që s'ka shkru për Hashim Thaqin, për pjestarët e ushtrisë trinitare të Kosovës, për njerëzit më eminent këti kombi. E kuptoni? Pra ndaj këto dolloveret tyne me marifetlis që më ka thonë naja më kanë thonë kë. Unë në vitin 93 e kom lanë sigurimin sekret të Kosovës në kohatët një Jugoslavije që konë. Dhe këmë hynë gazetari. Kur ku mujtë në me shku me shqit, që a thataj, ma, e veshën paramilitare, e shëf që ka shkruen, për këtë qështje, aj që ka shkruen, ka me kalëzuen gjykat, kush janë ata të podujev, sa të kajtë kënë, që më pas kanë po muhe, ve, po ku dalën e para ekranëve me konë njeri paramilitare, a jënë të shmendun ata. Njeriu që ka qenë prej ditës parë iftuar dhe bashkëpunëtor i shërbimit informativ të Kosovës në të mirë të këtij vendi. Shikut. Po shikut të Kosovës, po, me shef dhe kryeshef në krye katër veselën. Po si mundet të kesh me Edhe Mirëçicën, ej. Shkurtimisht, pra masi jemi këtu te shik. A i takun herë me ish presidentin serb Slobodan Milošević? Me te nuk jam taku pa ta kërku një intervistë mi bo me te, por ta kem kështu në kompas. Me Vučićin? Me Vučićin e kompas një takim në vitin 97, kur ka qenë minister i Slobodan Miloševićit. Ministri informatave po. Në okondi trueze organizume në Beograd dhe ka qenë prezent aty. Pa, kesh këmby nëjë muhabet? Unë betova në Kur'an që nuk do të gënjej, prandaj nuk kom pas kështu muhabet, por ka qenë takim qështu qështu jenës në qështu, ka qenë edhe a i fëtu. Dhe mos kemo. Thoa pak mare që kime hop listën e shpionër, sot, a guzën? Unë nuk po i qujë. A guzën mi vizatu? Jo me emra, po mi vizatu. Nuk po i qujë shpiona, dhe gjënë. Po, hajde. Dhe gjënë, Sadri. Se duhet, unë në krasim me këta njëzë që përdorin kësohar... Je pak ma i motën, po. Jo i motën, po unë jem njeri që ligjin e respektoj shumë. Okej. Dhe kina luftu shumë për mi pas të institucionet tona. Ma arën këtë vend ku jena i na bo shtetë. Dhe ne do t'i respektojmë prokurorin, gjyqësin, policin dhe organet e siguris. Me që ka, unë marrë me miliona mesaje. E vërtet. Dhe në atë periudën 2 vjetë e gjysë, sa kam qenë atë sigurim shtetënor të Kosovës, në kohë dhe të Jugoslavis, kam qenë në shërbim të Ibrahim Rugos. Në atë periudë. Për imrena aty, i ke që informat Shaban Mehonës. Lidhja demokratike e Kosovës, muë, për mes Shaban Mehonës, po e kena thonë, po. Regrutua dhe unë këm punua për LDK-n. Jo me punua ta për muë, po unë për ta. Po. Këm zirë dokumentet të në shumëta që ju ka dosht presidentit Rugova në dhe të tjerve në atë periudhë. Dhe njerëzit janë gjallë. Po, e di. Për këtë punë që për e thonë unë. Po. Ashtë kjo punë e mirë për kombin, po, apo është shpion lak për Serbin, ta shtregom një. O është e mirë për kumbin. Nëse është e mirë për kumbin, pra këna dhoni farë kontributi. E vërtit. Mos më bëk pitë temës. Pastaj, jes, po ti kujis. Po, pikërisht, në atë periudhë, kur kumë punua unë, ato 2 vjetë e gjymës, dhe kur i këmë dërguaj informata Lidhjes Demokratike të Kosovës, pe ati i veni, unë këmë hasë në dokumentacionet ndryshme. Po, trishtuse. Kush ka bashkëpunuar me UDB-n, që po i thënë se këtu kanë qef me i thënë, se së që ujtë UDB, mas i vesh po e formojnë këtë gjargonin, vokabularin kështu, kush kanë qenë dosjet e ndryshme të sigurimit shtetënor në atë periudhë, me cilat dosje i ka shantazhuar sigurimit shtetënor i Jugoslavis, njerëzit që të bëhen bashkëpunëtor të tyre, pastaj se analitika
kur nësh në analitik i ki këtë këtu. Po po, e di, di, e shpjegoj po. I na kanë një varë dhome, si bën veçun atu, kanë qenë ndonjë tjetër. Por un kam nxjerr dokumentacione dhe tash un besoj mbas një 30 viteve, vjen bot 30 vite, pe vitit 93, thonë është një farë kështu e pashkruame, një ligj që kur të kalojnë 30 deri në 50 vite mundet njeriu të dalë në pa me dhona të cilat pa në dehajtë del mo. Po, a po mendon që në emision tonë do të dalë për këtë çështje? Jo, kjo do të jetë ekskluzivitet në emisionin tim që ja kam unë. Pa në dhe ka dalë në emision, po njohim me në fason të neve. Unë më pak me të vizatuar. Hajde vizatoj, po shkruaj. Çish e duk, për shembull, njëri prej shpionëve apo bashkëpunëtorëve të UDB-s shqiptar. Për shembull, njëu duk çish të si ti. Ja, si gjerësh tash, po. Dëgjo. Si zakan zakonisht. Dëgjo. Jo, ta e një intelektual. Po dhe intelektual kanë si, zonë s'kam. Dëgjo, në atë periud, sistemi paralel ka qenë i krijuar. Ibrahim Rugova i ka krijuar sistemin paralel në çdo sferë të jetës. Po, s'te shpjegon atë fatë, konkretisht, më s'tas gjosë. Po, nësë mujë kështu me më thonë, nuk fitet kjetë qështje në sekundë me të kalë. Po, ja, ja, okej, okay, ajde. Gjo, po, tja, po, dërë me thonë në filën fisteku, a qka? Ja, ashtu nuk flasë, ja, ja, ashtu së njën për me. Nuk, ja, nuk mirë në onë, sikur këta me këto budalak në kërë. Ajde dhe më nëjë vizatu, ajde, që shë ndu? Por, për shambull, në atë periud, ka po, Ibrahim Rugova ka posë shumë bashkëpunëtorë. Po e thonë mërë. Ka posë kryesi të lidhjes demokratike të Kosovës. Edhe këto e dim. Ka posë këshillë qendror lidhjes demokratike. Ka qenë farë këshilli koordinues i këtë partive politike të asaj periudhe. Ka posë në çdo komunë detashmonet të caktuara të sigurimit jugoslav, edhe ka posë, edhe Ibrahim Rugova i ka posë njerëzit e vetë të cilët kanë përcjell ka pak çapo bë policia, çapo bën ta, çapo bën. Po. Dhe tash mes që mekanizmat për me i përgjue, me i përcjell, i ka pasë Jugoslavia shumë të përqeshëm. Ata i kanë përcjell njerëzit, i kanë vrojtuar, me au gjetë pikën e dopt, ku e kanë. Dhe kështu kanë fillue me i ftuar në biseda informative, të ka thirë ty, edhe ta kalqua kastofonin, ti të folë me dikon, për çështje që ka të bëj për armatim apo për organizim të luftës. E që duk që e personin vjetë? Dhe tash, aju duk, për shamun, qështu si ti me kravat, me teshat. Njën e për tyre, s'ko nevoj amrën, vizatën e pak, që që duk, që ka ka punu. Dhe tash, aju kur ka njës me folja të, i ka thonë, aja për i dënë 20 vjetë burg, apo për bashkëpunë me muë. Kjo është shantaj. Dhe ky jarani, qili ka hy me të vërtet, edhe në kjo funda e Afrikës është problem në ato momente me njerëz me edhe pranën. Jo, jo, po, kanë pranuar shumë tjerë. Ka pas edhe gazetar? Po, çka s'ka pas? Po, anë dhe? Çka s'ka pas? Po, ajt përshkruaj pak pika të shkurta. Po përshkruaj atë. Po, po, po di se. Pa ka pas pantulla, kputca, çka? Po i ka pas, daj deshën. Deshën nuk shkruaj. Si za kravat pas ka pas, domon ku ka qenë intelektual, a? Po, po, gjithë ata kanë qenë intelektual. Po, ai kishin se regjia i ka përgatitur do. Apo? Po, e ke, kemë në një farë programë inteligentë dhe shumë i qyshë në inteligencë artificiale. Hajde, regjia. Që më basë fjallëve të mija, po i qëtë. Bëta në gjio, më sekund. E ja, Ramon, ti e ki e kitë shumë të... Ja, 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 këti përmeni. Ty ato, ato, qeshne, atë e vërtet. Bëton Hajiu. Mos harroni këtë se njerëzit për të flasin. Ej, na programi kjo është. Baton Haxhiu e ka dhënë kontributin më të çmueshëm për afirmimin e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Mos harroni këtë çfarë po i them unë. Çështja e këtyn e far muhabeteve që fliten për këtu. Do të mos e kombat unë. Tu pishaj, jo kurrë, kush ka qenë bashkëpunëtori. Hajde tjetrin regjia. Kurrëç. Hajde tjetrin. Kjo sërrahet. Ta ke figura të nga të. Mehmet Kroja? Kushe gërë? Kretori i Akademisë Shkencave të Kosovës. Ho, se duel glahuku. Ja, Mehmet Kroja ke. Zotni Kroja ka qenë antari kryesisë Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe pastaj ka shkuar në Shqipëri në vitin
Nëse s'ka bëj 92 ose 93, nuk jemi sigur. A, kona se kona. Dhe kjo ka pas kontakte të jashtëzakonshme me shërbimin informativ të Shqipërisë. Çka ka bo me çështjet që ka të bëj këto kontakte që i ka pas me shërbimin informativ të Shqipërisë? E këta të Shqipërisë a kanë pas me Jugoslavi, kjo çështje mbetet që... Mbetet të shihet, dhe më thonë s'dihet, a? Të shihet, por unë nuk kum has në dokumentacion, unë, në analitik të sigurimi shtetënor, për çështjet që ka të bëj që ky drejt për drejt ka bashkëpunu me sigurim shtetënor të Jugoslavisë. Por kur ka shkuar në Shqipëri, kanë filluar ka insinuata, ka informata, ka kështu që flasin njerëzit të çmos për këtë çështje, por kjo mbetet të dëshmohet. Po, tjetri, regjia? Kjo e lyp, vetë e lyp. Ha. Berat Buzhola? Pa ja, marë bu, po kjo është i ri, po kjo kur ka bujt. A në dhe ka dalë, po kjo kompiteri unë se kam qiktezës, o po? Kjo është sistem kompiteri? Ja, ja, Berati është, kjo është i ri, kjo, sa vjetë i ka pos? Se kam pëllu shpjona? Ja, kjo ka pos 3-14 vjetë, po ku mu... A në qatë është e ka një zadruga, ka bujt bikalzu? Do mon, kjo inteligencë artificiale e jotja ka kështu shumë mrapsht. Se? Sko lidhje, Berati. Sko lidhje, hajt jetra, ka dalë. A, të më goshi. Ko që i dyshim të është, vëllohi? Jo, Toma... E ka pos një marrë gëllë dyshi para luftës të kuqë. Toma, derin vitin 92, ka qanë pjese, dhe më honë pjese prokurorisë, gjyqësisë, ka punu në institucionet të asaj periudet Krajine Socialiste Autonome të Kosovës. Ka punu, dhe më honë? Po ka ki fakte që ka punu, jo veç ky, po shumë kanë punu, por kjo nuk e bën këto bashkëpunëtor të sigurimit qytetënor të Jugoslavisë. Po punëtor po? Ja, ja, as punëtor, as bashkëpunëtor. Ky ka qenë organet të drejtësisë, ka punu. Nuk ka punu, nuk ka qenë, që po kjesë qefë të me thonë, shpion i këtyne, nuk është të vërtetë. Jes, po kam qef me thonë, në vishë për të vetja ka punu, por. Jo, po këti për kjesje me onë shpion, kështu edhe. Ja, ja, shpion, shpion. Por nuk është e vërtet, sepse... A ka punu me në institucion, atë? Ka, po, ki dokumentacionet është në për gjithkun që edhe e tregojnë edhe kjo vetë që ka punu dhe i atë periud. Por kjo nuk e bën bashkëpunëtor sigurimit sekret. A kupton? Po. Nuk mund të qujmë se këto ka pas rregulla. Edhe për më bu bashkëpunëtori sigurimit sekretu, do është me kaldu do farë filtrash. Po, ku për ditja e ke kalua? Jo, ata që në kom bashkëpunëtor. Se unë s'kom qenë bashkëpunëtor e sigurimit. Po, anë dhe për të vetë. Unë kom qenë punëtor. E unë i di ata që kanë orë me punuhue. A, bravo. Po, përsi s'mi qëtë të burë, se jetë të ashtinje. Jo. Ta shkëm me plak marketingu të bëna të në nështë e qësë me pjesën e dytë. Do, jam ka shkëm i libren, kështë që pritë pak. Marketing, themi pas pak. Jemi këtë i prej grupët të portë marketingu, sonte këtë bromje në kanë deru edhe grupi i tuponave Karadoku, bashkë me dy valtarët nga Skenderoj, Arisa edhe Anisa. Iftu me Eduard të kipje, hajde. Thank you.
bravo, bravo. Valtorve Karadoku bashkë me dy valtorët fenomenale që ishin sonte nga Skënderoi, është Arnisa dhe Arisa. I falenderojmë shumë që ishin, edhe i përcjellim me Eduard Rugitje. Faleminderit shumë. Tani rolla i vjen një volle speciale prej basës Izjaden dhe basës Daud. Skena për ju. Dytë marketingut bashkë me, a guxojmë të thonë dy shpionat ato jo? Ja, ja, mua më shumë përzi. Po, nëse ka qef? Ja, ose qef, kanash ti kish, ka mos më bon, po nuk e lejoj na. Nëse ka qef, po çore, më të vazhdo drejtën tash për mështim me fol. Bashkë ata shpionat që i kum po unë, kozë se këyn kom. Ja, ja. Edhe këtu. Ja, ja, fatme. Ti ky e tham fillim që shpionat i kon me syza. Unë edhe mjeku më ka thonë me mnu syza bashkë për qatë punë zëmëj. A, dhe se për hjeku më syza të majhë. E, qashtë. Se për hjeku. Se i majhë të lektarë. Fatmir, shkurtimisht më këthy për sëri të këti ma ku e lamë. Dhe më në cilë është politikoni majhë rrujër prej sërve, apo prej terroristit Milana Dëqish, politikoni Kosovës, Hashimi, Albini, edhe nga Vucici. Nga jo që unë këm pas mundësi me te të bisedojnë atë periullën e më hershme para 70 vjetë, nëse diku ju ka frigu, ai ka qenë presidenti
ose ish presidenti, si dëni të thujmë, i Republikës Kosovës Hashim Thaçi. Radojqiqi a Vuqiqi? Edhe Radojqiqi edhe Vuqiqi i frigohen edhe ju kanë friguar, sepse Zoti Thaçi, përveç që ka qenë njeri i cile ka udhëheq politikisht edhe ushtarakisht ushtrinë qlirimtare të Kosovës, nga prizma ime, nga atë që ka unë këmë mujtë të avrej të aktiviteti ti politik edhe ushtarak, e ka pas qëndrimin shumë të fuqishëm. Ta e nuk e mujtë me vrejtë para dite me konë Radovan e mas dite me konë Ramadan. Ka pas qëndrimet e thella dhe këtyne njerëzve, Serbia dhe terroristat sërb ja kanë frikën dhe ja kanë pas frikën shumë. Pra nëse dikush ka qenë për Serbin që ja u ka shti ethet mbark, që thojnë kështu me thonë këtë fjallorin, jenë dy njerëz. Politikisht dhe ushtarakisht. Politikisht dhe me urtësin dhe format e veprimit të çështjeve paqësore ka qenë Ibrahim Rugova, kurse në aspektin ushtarak dhe në aspektin dialogues ka qenë Hashim Thaçi. Bravo, do të gjitje për A për shumë nuk jam shpjohë si ti, pishtin me rreshë ploka për ty. E ke bu bajat këtu bu salat kjo puna shpjuna. Që kjo është e mirë që moderatur dhe me thonë me satire sarkozëm i bojnë bajat fenomenit dhe dukurit negative që janë shëshrin tërë. Që kjo është qëllimi e misionit tërë? Ti du të me thirë me të vërtet shpjunat këtu edhe tani me folë me ta me ju thonë kështu. Ata që... Gjohë me ti unë i thirë, ti spi gjohë bu. Do t'i bëjmë publik. Po thonë shpesherë, po thonë shpesherë na për mediumë, kështu na për portale, kom po që thonë, po mirë, na shta Fatmiri ka bu mirë shtetit tonë, po na shta një informante ka morë për sërve, e dhejt jam ka dhonë atyve për shtetin tonë. Qka i thutë i atyre? E para, për me dhonë informat armikut, do të me hon dikush i këtu. Unë asë këmë qenë kur minister, asë këmë qenë zavens minister, asë këmë qenë sekretar permanent, asë nuk këmë kry minister, asë nuk kam drejtori policisë, asë nuk kam qenë kur drejtori AKI-së, nuk mund është me ndihmuar mikut nëse nuk kitin pozicion tonën informata. Unë kom vepru për mes shëshërisë civile. Dhe në këtë kuptim, që ta shtë njëzve gojës mund është mjonalë, se këtë i tulli është, tërë shkëmbajta së djothës, pra për me idhonë armikut, informata duhet kesh funksion, duhet kesh në dorë pushtet. E thirri këte ministrat edhe thirri kry ministrat edhe thirri këta, pytja ta se me mua kjo pun nuk ju shkon, nuk ju shko kjo pun se gabim e kanë. Unë këm bledh informata dhe e thash sa këm qenë në sigurim shtetnor të Kosovës në kohadër të Jugoslavis pa. Që për me jetu nuk ka fush me vështirë që është njerë vdes edhe me të vra edhe krejt edhe vdes, por nuk ka veprimtari më të vështirë me jetu në lëkurën e tradhtarit e me përnu për komb, sepse kombit shef si tradhtar e nuk e din që ka je ka bën edhe u bo shumë mirë se kanë ditë që ka kombo, po ta që kombo do vjetë dhe du me kalëzue ata që u dosh me ditë e kanë ditë. Por për këtë fazën tash që thojnë Fatmiri dhe kjo jep njo e mera që ka thajet kështu, do më honë, unë nësë këmë pasë funksione... Një deklarat e ju tja para disa vite, a guzujna me shurë, rezijena shte... Funksione publike, nuk këmë pasë për me... Së mërë mirë e që kështë pas livdu, po që shumë Radojqiqi. Njën nga njerëzit që besohet edhe nga autoritetet e rendit në vend që po kontrolon post politikës në vëri dhe botën e krimit, është Milan Radojqiq. Ai dyshohet të jeti përfshirë dhe në vrasjen e politikanit serb në vëri, Oliver Ivanovic. Por, Fatmir Sheholli ka një mendim krejt tjetër, të padëgjuar deri më tash në lidhje me figurën e Radojqiqit. Unë më duhet të ta them një çështje. Ndoshta njerëzit e kanë një kuptim pak më ndryshe për këtë zotin Milan Radojqiq. Unë e njoh edhe personalisht. Është një personalitet jashtëzakonisht inteligjent. Kjo është e para. E dyta, është një njeri i cili është e mban fjalën shumë. Dhe e treta, unë kisha dashtë që drejtësia e Kosovës
me çështjen për cilën ai u akuzua dhe po akuzohet vazhdimisht edhe në opinion, për arsye se opinioni e njeh si një kriminal. Po e vërteta për te është këtë ndryshe. Në bazë të asaj çka unë e di, e besoj që kogja shumë di, se kom hulumtuar shumë për atë rastin e vrasjes së zotit Oliver Ivanovic, dhe unë konsideroj që drejtësia Kosovës du të mjallon shanse njeriu që ta tregoj pa fajsin. Unë besoj dhe jam shumë i bindun që Kosova, me prezencën e ti në veri, do të fiton të shumë në kontekstin e asaj që quhet politikë parimore për Kosovë. Nuk po thomë ma shumë... S'na vinë ma shumë regjia. Pranimi shtetit. Dhe me thonë, me prezencën e ti Kosova do të fiton shumë, për me shumë kena fitua. Aksionin terrorist prej ti e kena posë. Qa për do ma shumë? O, apja nisëm se kjo është Kogja Moti. Po. Kjo intervjist është para 70 viteve. Ne do të themi gjonat ashtu si janë. E vërdet? Në vitin 2013, barikadat që kanë vendos rojat e urës në verit Kosovës i ka hjek Milan Radojqiq. Në verit Kosovës. Sigur? Se thot nga Agim Batiri, thot unë i kumaj. Po, Agim Batiri mundet me thonë qka donë, por ato barikadat ka qanë veri, nuk kanë qanë njëmë kënime. Po. E dyta, në verit Kosovës nuk ka pasë kur zgjedhje normale, demokratike, lokale, deri sa ardhë ky tash terroristi Radojqiq dhe i ka shti sërt me dalë në zgjedhje lokale dhe kina pasë për e të parë kryetar legjitim demokratik në katër komunat me shumicë sërbe. Për çështjet të vrasjes së Oliverit, unë e them atë që dëgjova aty. Po. Ja thua dhe më kom prezent veri, Kosova kom ja po hajrin, që tu ke thonë? Jes, kom thonë ja po hajrin, por do të kemi parimor, ja hajrin. Mësë më ishte e fjallë që ja, thonë. Thonë, thonë, të më thonë, nëse është prezent veri... është viti 2015, kjo që, kjo këtu, qa, po. Qka ke dëgju tash. Po. Në kohën kur, edhe mas kësaj kohën, në taku shumë njerëz me te. E dyta, për punë të Oliver Ivanovicit, është e vërtet që sistemi juridik i Kosovës ja ka hjek akt akuzën. Kjo është intervist para se mja hjek akt akuzën për vrasje ti. Po do me thonë që ja ke cilu. Pra do me thonë që dikush ja ka hjek akt akuzën. Unë kom thonë, mja dhomë një mundësi që ky njeri para organeve drejtësis mi tregu pafajsin e vetë, nësë është i pafajshëm. Po, që ke fundis për më pëlqenë mu, që thonë më konë veri prezent. Në, po prezenca e ti në atë periud ka bërë që sërbët të dalin në zgjedhje. A ja kupton? Dhe është shtri sovraniteti i Republikës Kosovës. Po, e që shko mos i më shtri sovraniteti i Republikës Kosovës me sulme kundra Republikës Kosovës? 2015, apo do tash me folë për tash? Po. Tash, Milan Radojqiqi është terrorist i emërtuam nga të gjitha institucionet e sigurisë se Republikës Kosovës dhe të aleatëve tonë. Edhe për mua është terrorist. Bravo. Tash, mas edhe 10 vjetë mos e ndryshoj vet. Tash, jo, jo, dëgjoj, nuk ka më ndryshu këtu. Po. Ai ka bëu akt terrorist. Po. A kjo fjalë publike. Edhe ai është terrorist. Tash ti a e thira mua Sharadinë në më vet pse e taku me ton 2018. Edhe më apo këtë pyetje që po më bën mua. Hashimi është taku me ta? Është taku, edhe zoti thashë në një ambient kur i kanë hyrë mrenash ashtu. Është taku, është e vërtetë. Nuk u takuaj vetëm me këta dy burra. Është takue me bashkëpunëtor të ngusht edhe të Albin Kurtit. Po tash një anisë që më nga kështu me full. Edhe me bo u takue. Po, Anë jam gazetor, kam drejtë po, vetë. Nuk mund është me mvesh diçka që nuk qëndrën, se në kom periull tjetër. Anë po me vetë kam drejtë. As kush nuk ka besu që ky njeri shkën dhe në atë masë më vesh edhe marë me bo akt terrorist në edhe unë apet për seri për e për e thamë, kush është shpëtoj këtë njëri me shkua njëra? Kush është ajë njëri që ka shpëtuve a njëra? Që është mujtën më vra tre terrorista e këmë e gjallë? Në këto përgjigje, në këto pytje... Edhe e thu që full me telefon e këshyrë drurën përbjet? Në këto pytje, do të me nalëm përgjigje, ministri punëve të brendshme, Gjelal Sveshla, do të me nalëm drejtori Agencionit Kosovar të Inteligencës, do të me nalëm drejtori policisë, ne jemi qytetar të këtij shteti, ki duhet me ditë të vërtetën. Nëse është kjo çështje aq e mshëft, pse kokamet gjallaj, okay, un pajtohem që janë do gjëna që kanë njerëz nuk bën me ditë. Por
nëse të gjithë ne po themi, edhe po e shohëm, që ai ka bërë akt terrorist ndaj Republikës tonë, ai është terrorist. Kush ka qenë Milani i 2013-ës, edhe ky 2023-ës, kjo është çështje që dohet për diskutim, për analiza, për çështje ndryshme. Prandaj kur jepen deklarata të këtilla, e kje deklaratën e ish kryeministit Ramush Haradinaj që thot në një emision serbisht, qytun Çaglavisja fort larg, thot që po thojnë njerëzit që ai vetët për krejt, për edhe ja përmendëm në mbiamnin. Ata s'do të më thonë Ramushit pse ke thonë ashtu. Domthon ka qenë një periudhë kur ai ka qenë bashkëpunues me institucionet e Republikës Kosovës dhe ka bënë një ndryshim radikal. Për ndryshimin radikal, një tre serba atje janë mjetë zdërvajt. A e konë që shpijin e rejt, të rrëdhë qiqit, drejt? Nuk më qenë kur. Kur? Kur, në këtë shpijin ti nuk më qenë kur. Shpija tjera pu, a? Sepse, prit një moment, sepse unë i kom vrejt në kohën e fundit, i kom vrejt këtu pej momentit kur ai ka ikë pej Kosovë. Do unë i kom vrejt që deklaratat e listës serbe, se unë ledzoj pak ma nëryshe se këta tjetë, deklaratat e listës serbe, janë në një frym që të konfrontimit. Janë në një frym e cila mund të na sjellë probleme. Edhe unë tash po e them, shteti jonë e ka për obligim në atë pjesë të Republikës tonë me bashkëpunue dhe me bisedue me serb lokal. Ata serb janë nërmjet dy zjarmëve. Tash, edhe unë e di që së fërt populliste kjo me thonë, për jenë qytetarë të Republikës tonë. Dhe ne nuk jena regjim fashist, na jem regjim demokratik, na jem shumë pasor, prandaj duhet të tregojmë që ata serb lokal që janë nën presion të jashtëzakonshëm të Beogradit zyrtar, po, të terroristave, ne duhet më treguar që ky shtet së bashku me aleatët tonë e veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne të drejtën e barabartë ka, si Zdravko, si Fatmiri, si Sadri. Bravo, sigurisht. Shkurtimisht, Fatmir, për fund dhe një pyetje dhe jemi minutat e fundit e misionit. Okej, okay, Me që në kryetari listës sërbska, Milan Radojçiç, është ish terrorist. Ishtë në kryetari, se ka unë tërheqin. Po dhe, po ishtë në kryetari. O shpol terrorist, edhe o shpol kriminal, për atë arsui ka unë tërheqi. A është lista sërbska, dhe me thonë, një organizat terrorista, a mund të quajmë kështo? Edhe, a e meritan me u largu prej kuvendit Republikës Kosovës? Unë nuk jam jurist me profesion, por e kom pyet për shembull profesor doktor Enver Hasanin, si njeri... Po e përshëndes me doktor Kidje për Enver Hasanin. Si njeri ma i thirrur. Kompetent, po, për këtë. Për këtë çështje dhe e kom pyet për arsye se gazetarë të mpyesin, kështu a duhet po, terroristë këto sa. Ai ka qenë ish kryetari i gjykatës kushtetuese. Dhe ai më ka thonë kështu. Ministria e Punëve të Brendshme duhet të mbledhë këto dëshmit komplet rreth aktivitetit të listës serbe, dhe t'i dërzoj në gjykatën themelore të Prishtinës. Dhe gjykata themelore e Prishtinës atëherë i ballafaqon dëshmit njërin me tjetrën dhe aty vendoset vendimi a është kjo listë serbe si organizatë politike e regjistruar në KQZ me veprime terroriste. Nëse vendos gjykata, ç'është po? Atëherë nëse vendos gjykata, atëherë kësaj jo që si lejohet aktiviteti politik në Kosovë. Por as hyrja. Por, jo hyrja. Por duhet ndërmirën masa ndaj njerëzve të cilët janë pjesë e kësaj nomenklature politike të quajtur listë serbe me gjyqësi. Duhet dëshmi. Edhe na kallaj e thojmë këtu ti je terrorist, ti je shpion, ti je kështu. Po ndërmorni hapi till. Duhet dëshmi. Nuk e di. Pa. Nuk e di. Veprimet e listës serbe në raport me shtetin e Kosovës me thonë but janë pa dëgjushmëri qytetare ndaj shtetit ton. Kjo pa dëgjushmëri qytetare ndaj shtetit ton po shprehet me mos pjesëmarrjen e tyre në Parlament Kosovës dhe mos pjesëmarrjen në qeverisë Kosovës. Nëse diçka ka bërë zoti Kurti mirë dhe i ka sjell serbët, adin i ka sjell natë sitën që thonë kështu, e ka bërë pikrisht me këtë sepse serbët duhet ta kuptojnë një çështje. Jetojnë në Republikën e Kosovës, nuk jetojnë në Republikën e Serbisë. Pik. Këtu duhet të jemi të fokusuar, por na duhet me i bind ata njerëz. Na e dim që s'është bash e lehtë kjo çështje, por na duhet të
kemi pak durim, që shtojke presidenti Rugova, sepse nuk shkon kjo pun let, por për më shpall një parti politike terroriste, do të dëshmi të fuqishme. Të fuqishme, sigurisht. A do të ketë dëshmi, a nuk do të ketë dëshmi, shijet... është çështje prokurorisë dhe gjykatës. Bakdok, po të merr xhumi për fond, çka kemi thon Fatmirë? Se jemi minutat e fundit të emisionit. E di që u bë vojm po të merr xhumi, po. Jo, ja, nuk këto vojm. Kja çështë i leta na, po te ka ky Fatmirë. E përshëndes Fatmirin. Fatmirë nuk e kom njoft. Që dy herë, një herë kom parë në emision edhe sonte që më shoh. A pia fole jo? Ja, ja, e kom falt. Kryna, mbrumesh me ta. Po që u vazhë shqip, e vëndaj ka pëshin e barë, tash kush full për Fatmirin, dili nuk i dzenë kejtë normal. Pa. Tash dhe dhe fullin për i nati, se qëre këtë njerë, kërë në martu, nësja sa do më kone mirë, ju ka ardhe nati tu, këtë i ka thonë, e kishë synin qërë, ja pak shtu, ja në dhe pëjë gjithë, një me anë, të ishë smire pa mundë, ba. Unë i kësha falindru, bravo. Unë i kësha falindru, po. Vetë më dhe këtesa, bre. Jëm jashtë zakonishti shumë i gëzuëm për një qështje që më tregoj para se të hymë në mision. Dhe duhet ta falenderoj shpirtnisht dhe familjarisht që ky ka kalu edhe këta zotnit që valdhur këto me një familjar timen që tash nuk jeton me Bahtir Shehollin, me etnomuzikologën e shquar të Republikës Kosovës dhe këta njerëz më treguan që kanë qenë miqësit jashtëzakonshme me vite të tëra, që kanë bashkëpunuar shumë dhe kjo meriton dorë të rritje. Jam shumë i kënaqur për këtë. Faleminderit. Ju falenderoj shumë të gjithë. Sonte që ketë prezant, ish një kënd mendi këngëtorit grupit Karadoku, veçanërisht Fatmir Shehullit edhe Adem Sulejmani. Faleminderit shumë. Me dorë të rritje. Faleminderit. Pak i kom njerësit me pyetje, po. Fatmirin pak e kena djersit me pyetje, po s'kem shka i bon, shak e kem. E ke zhegit, po t'u ka përgjesh. Pako, pako, zhegit, o no, njërës. Faleminderit dhe shikusve, ka qështë në person të shimi javë tjera, sigurisht.